Romakëve, kapitulli 13. Çdo njeri leti nështrohet pushteteve të sipërme, sepse nuk ka pushtet vetëse prej Perëndisë. Dhe pushtetet që janë caktuar nga Perëndia. Prandaj ai që i kundërvihet pushtetit, i kundërvihet urdhrit të Perëndisë. Dhe ata që i kundërvihen do të marrin dënim mbi veten e tyre. Sepse e prorët skepset i kesh frikë për veprat të mira, por për të këqijat. Ado, pra, të mos i kesh frikë pushtetit, bëj të mirën dhe du të kesh lavdrim nga ai, sepse shërbenjë si Perëndis për të mirën tënde. Por, po të bësh të keqen, druaj, sepse nuk e mban kot shpatën, sepse ai shërbenjë si Perëndis, hakmarrës për të ushtruar zemrin kundër atij që bën të keqen. Prandaj është e nevojshme ti nënshtroheni, jo vetëm për shkak të zemërimit, por edhe për shkak të ndërgjegjes. Sepse prandaj paguani dhe tatimet, sepse ata janë shërbëtor të Perëndis që i kushtojnë vazhdimisht këti shërbimi. Jepuni pra të gjithve detyrimet. Tatimin ati që i takon tatimi, doganën ati që i takon dogana, frikën ati që i takon frika dhe nderimin ati që i takon nderimi. Mos i kini asnjë detyrim askujt, përveç se ta doni njëri tjetrin, sepse ai që e do tjetrin ka përmbushur ligjin. Sepse kjo, mos shkel kuror, mos vrit, mos vidh, mos thuaj dëshmi të rreme, mos lakmo, dhe në pas ndonjë urdhërim tjetër, përmblidhet në këtë fjalë: duaje të afërmin tënd si vetveten. Dashuria nuk i bën keq të afërmit. Dashuria, pra, është përmbushja e ligjit. Dhe këtë aq më shumë duhet ta bëjmë, duke ditur kohën, sepse tani më erdhi ora të ngrihemi nga gjumi, sepse shpëtimi ynë është më afër se kur besuam. Nata u thye dhe dita u afrua. Le të heqim pra veprat e errësirës dhe të veshim armët e dritës. Le të ecim me ndeshmëri, si ditën, jo në orgji dhe në dehje, jo në imoralitet dhe në shturje, jo në grindje në smirë. Por vishni Zotin Jezu Krisht dhe mos u kujdesni për mishin që t'i plotësoni epshet.